Hoxhë, ç'do të thotë baba i mirë? Allahu na boft prej baballarëve të mirë. Amin. Amin. Baba i mirë përmendet n'Kuran. Wa kane ebuhuma saliha. Ndodhia e Musas a.s. dhe Khidrit, ajo ngjarje e veçantë, do thotë, kur vjen puna te rregullimi i atij murit, a, historia e njohshme. Po. Pse e boni atë vepër të mirë, Hidri, përgjigja, kane ebuhuma saliha, babën e kam pas njeri të mirë. Babën e ka pas njeri të mirë. E, baba i mirë është pasuri, thesar. E, ju në këtë anë e përdorni për dikon pozitiv, altën djalë. A? Pra, baba i mirë është altën, ari, vlerë, thesar, pasuri për pasardhësit. Baba i mirë interesohet për fëmijët e vet, evlatët e vet. A? Baba i mirë kujdeset për evlatët e vet edhe në momentet e fundit vdekjes si Jakubi a.s. Po vdes i tuboi fëmija. Surat Bekara ajeti. E i tha, pas meje o evlat, o fëmijët e mi, kë doni me adhuru? Ata i thanë, Zotin tonë dhe pejgambert i numrun me. Do thot mori përgjigje pozitive pej fëmijëve të vet. Por investimi u kon i rëndësishëm, ka investu patjetër me lejen e Allahut, ka marrë përgjigje pozitive, se ne do ta besojmë, e baba i mirë i bon këto. Por baba i mirë edhe pavarësisht se evlatët ndonjëherë dalin prej rendit, sprovë, së në vëlla. Kur thot, ja bonën vllaznia Jusufit a.s. Ama baba i mirë asnjëherë nuk e ndërpreu komunikimin me fëmijët e vet. Nuk i bojkotoi. Evladi jo i hajrit, e bojkotoi, ha, mu shpreh n'gjuhën e sodit, thot i boj unë, ai sillet keq, edhe unë e keq reciprocitet. Jo, nuk ka reciprocitet. Baba i mirë, ofron. Qashtu siç kanë vepru baballarët e mirë, e model për ne, örnek për ne, janë pejgamberët e Allahut Azze ve Xhel, Jakubi a.s. Baba i mirë, çka ndodhi me ju, Nuhin a.s. O, djali jem, beso bre në Zotin. Jo, unë e ngjitna në kodrën më të naltë. E ama nuk ja ndali thirrjen, davetin. Edhe ne duhet të jemi baballar prind të mirë që të kujdesemi dhe të bojmë dua për evlat e tonë që ata Allahu Azze ve Xhel mi udhëzu dhe mi drejtu. Çdo gjë ndodh me urtësinë dhe hikmetin e Allahut Azze ve Xhel. Në momente e, turbulencave të ndryshme jetësore, duhet të bojmë sabër dhe duhet të bojmë dua. E baba i mirë, kujdeset për edukimin e fëmijëve të tij, bën dua për ta dhe Allahu subhanahu wa taala jep bereqet. Më lejo këtu diku njëri prej dijetarëve e përmend thot me një shkollë në Xhidde atje Të gjithë fëmija, 3-4 fëmijë evlat, djem e vajza, me nota më të nalta, shkollë të mesme, fillore më fal, dhe hafiza të Kur'anit. Dhe drejtoria e shkollës vendos me e thirr prindin, çfarë babe o ky? Kur vjen njeri thjesht, njeri Besa ai dertin pak çfarë probleme kanë bo fëmijët e mi në shkollë që ka ftu drejtoria. Ulen. Thonë për këtë arsye të kemi thirrë se fëmijët e tu janë më të dallumit në shkollën tonë. Çka ki bo ti me ta? Wallahi thot nuk kam bre diçka të veçantë përpos që jom mundu hallall idarën me sjell në shpi. Dhe kom bo dua shumë për ta. E, shohim punën tonë, angazhimin tonë, çka po fitojmë, se baba i mirë është thesar edhe njëherë, pasuri për evlatët e mi, evlatët e tij. Allahu na boft prej baballarëve të mirë, të hajrit. Amin.